Përshëndetje miq. Recetën e ditës së sotme do përgatisim një ëmbëlsirë. Meqë jemi në fund vit, unë do t'ju sjell disa alternativa për ëmbëlsirën e vitit të ri. Sot do përgatisim kompekaj. Para se të fillojmë përgatitjen e kompekajt, në fillim do zëmbrumim për të bërë 5-6 pet. Këtu kemi 200 gram miell gruri, i edhimi të kapur gishtash me kryp, do t'i edhim pak vaj, mundet edhe gjarë, dhe do t'a zëmë si që zëmbrumin e byrekut, me pak ujë të ngrohtë. Do formojmë një brum si i byrekut. Pasi e punuam brumin për 5-6 minuta, brumi u bë një masë homogjene. Ka arritur këtë formë. Do ta lëm në një pjatë, do ta lëjmë sipër me vaj mos të na thahet, dhe të na hapet kollaj. Dhe e lëm të pushojmë për 15-20 minuta sa ta kemi mundësinë. Mirë është që të pushojmë. E lëm prumin të pushojë për gati 10 minuta e lashun. Tani do ta ndajmë në kulaçka të vogël. Fillojmë t'i hapim petat një nga një. Fillojmë me petën e parë. Gjithmonë petat i ndihmojmë me një seshte. I hapëm petët dhe do t'i lëm të thahen. Fillojmë me përgatitjen. Këtu kemi marrë 8 vezë, do t'i ndajmë të bardhat nga e verdha më vete. Është shumë e rëndësishme që tasë duhet të jenë të thatë, mos të kenë lagështi. Fillojmë të ndajmë vezët. Pasi ndam të bardhën nga e verdha, do fillojmë dorajmë të bardhën deri në atë masë sa kur të kthejmë tasin përmbys mos të derdhet marenga që do krijohet. Fillojmë me përzierje. Marenga ka arritur në atë masë sa që kur e kthejmë nuk derdhet. Tani do shtojmë 8 lukë sheqer. Do fillojmë do ta përzijmë marengën me sheqerin dhe do fillojmë do shtojmë të verdhat e vezëve një nga një, po më parë të përzijmë sheqerin. Pasi i përzijem bashkë vezët me sheqerin, do shtojmë 10 lukë gjelle me miell. Këtë i edhim edhe gjysmë lukë çaj me sodë buke, edhe pa sodë buke ajo pa prur pikës. Kompekaja fryet bëhet shumë e
qasim jeli u razua plotësisht do t'i shtojmë një gotë me ara dhe lajthi. Kremin e kemi gati. Do edhim një pjesë në tasin në të cilën rrahëm vezët. Do t'i shtojmë gati 2 lukë gjelle me kakao. Dhe do t'a përzijmë. Kremin e kemi gati. Do fillojmë do marim një tavë, do t'a luim me gjallë. Për këto masa, unë do përdor tavën me numër 30. Do t'a luim gjithë si përfaqen, gjallëpin e kam tretur më tharë. Në këto kohë furin e kemi nxehur, temperaturën 250 gradë. Dhe do shtrojmë 4-5 poshtë. Petët dhe kam fituar një tharje të letë. Pasi e shtruam petën, do e luim me gjallë. Në këtë mënyrë do vazhdojmë me 4 petët. Pasi e shtruam të 4 petët, fillojmë të shpërndajmë kremin. Do t'i vëmë edhe ngjyrën e verdhë dhe ngjyrën me kakao. Me shkëputje. Kompekajin e kemi gati për në furë, po më parë do t'i ulim temperaturën, se e patëm në temperaturën maksimale, do t'a qojmë në 200 gradë. 30 minutat e para nuk do t'a... E lam kompekajin për gati 25 minuta në sopë, në temperaturën 200 gradë, dhe është në këtë gjëndje. Me gjitha të pjekja gjithmonë është në varësi të furave. Shkopi deli pastër, do t'a lëmë në nxehtësinë e furit, ne ndërko meremi me shurupin. Në tenxhere do hedhim 3 gota sheqer. Dhe 1 gotë gjysëm me ujë. E vendosëm tenxhere në zjarr dhe e përzijm derisa sheqeri të tretet. Shtojmë në tenxhere edhe 2 petal limoni. Shtojmë gjithashtu dhe 4-5 karafila. Pasi sheqeri shkriu, i vëm pak a paku, jo të mbyllur plotësisht dhe e lëm të vloj. Pasi shurupi zjeu për 10 minuta, në fund i shtojmë një bustin vanilje, e përzijmë dhe e largojmë nga zjarri. Pasi kompeka jufto, e presim në format që dëshirojmë. Pasi e prem kompekaja, shurupi është i ngrohtë, jo i nxehtë sa po dal nga valla. Kompekaja është e ftohtë dhe fillojmë ta shërbetosim në gjithë sipërfaqen. E mbuloj me një kapak dhe e lëm për gati gjysmë ore a një orë. Pushoj.
Pasi e lam të qetësohet kom pekari, ne kemi gati për ta shërbyer. Po të dua mund t'i shtojmë edhe më shurup, ajo e mban. Është një ëmbëlsirë e lehtë që vlen për festa e për fundjavë sigurisht. Është e butë, e shishme, është edhe me kosto të ullët. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndihmit.